Takimi vjetor i Asamblesë së Përgjithshme mbajtur nga Unioni i Gjyqtarëve të Shqipërisë kanë qenë në papër plasit brenda gjyqësorit, ku nuk kanë munguar akuzat e ndërsjellta. Një nga antarët e bordit të Unionit, gjyqtari i dhomës penale të kryeqytetit, Gerti Hoxha, akuzoi kryetarin e bordit drejtues, Ervin Metalla, se në vend të mbrojë gjyqtarët e keq përdor këtë shoqat. Rasti më flagrant ku kryetari i bordit drejtues zoti Metalla ka, si të thuash, ka mishëruar kultin e individit, apo parime bajraktarizmi që shpesher është pranishin politikën tonë, është rasti i mledhjes fundit të marsit. Në rastin konkret, ne pam disa paregullësi kushtetuese apo ligjore në hetimin e saj gjyqtare, paregullësi cilat tu konstatuan nga këshilli i lartëdrejtësisë, dhe për këtë arsye ne morim vendim për të drejtuar me një letër. Letra u përgatit, u la dhe koha e nevojshme për t'ju drejtuar për që antarët e Unionit jepnin dhe mendimet e tyre, kaloi dhe ia fat dhe sot e kësaj dite, mbas 2 muajsh, kryetari i Unionit të Gjyqtarëve, duke mbajtur vulën në xhep, nuk ka bërë të mundur dërgimin e këtyre letrave. Nuk ka munguar reagimi Metallas, i cili ka qetur akuzat e kolegut të tij si të stisura politikisht. Shoqata e gjyqtarëve është një bashkim vullnetar i gjyqtarëve dhe nuk mund të kërkohet pjesëmarrje me detyrim. Kjo më duket kështu një nuancë e natyre politike e importuar. Tek e fundit, nëse një individ nuk bie dakord me qëndrimet e shoqatës, kjo është demokracia tek e fundit. Në Asamblenë e Unionit të Gjyqtarëve u vure mungesa dy prej anëtarëve të bordit drejtues, mungesa kryetarit të gjykatës kushtetuese dhe presidenti i Republikës Bojan Neshani, i ftuar në cilësinë e kreut të KLD-s.